السلام عليكم ميش. تاكوامي صوت نضات ترينانتور يبديت 2020 وبن ديسا ديت شنو كان بر مو فيديو بور يو شنديشني كانال انتيم نو يوتيوب بيلس كاباتو ديسا برسونا që edhe më kanë shkruar edhe më kanë thënë a kam patur ndonjë reagim për konfliktin e Francës me botën myslimane në lidhje me karikaturat që janë bërë në Francë kundër profetit Muhammed dhe sulmet terroriste që janë bërë pas këtyre provokimesh. Për ju mishë ndisht një kanalin, juftoj që të ndisht një faqen time në Facebook, se aty kam botuar disa nga pjesmarje që kam patë televizive për punën e karikaturave. Aty i kam postuar në profilin tim publik të Facebookut, dhe profilin tim personal ma kam mbyllur Facebooku që prej rreth 10 ditësh pasi kritikova presidentin Macron, ku tregoja se si Macroni është një person që ka debules shumë të madhe për mësuesit, pasi Macroni është martuar me zyshën e vetë, e cila është sot rreth 67 vjeç, ndërsa Macroni është diku te 42, nuk e di sa vjeç është, por te 40. Edhe në postimin që kam bërë në Facebook, thoja që Macroni duke patur debules shumë të madhe për zyshën, e cila ka shkuar me Macronin që kur Macroni ishte 15 vjeç, gjë që sipas ligjeve franceze dënohet si pedofili. Shpjegoja atë debulesën e madhe dhe qëndrimin e fortë që qeveria franceze pati në lidhje me vrasjen e mësuesit Samuel Paty nga një çeçen. Sot me mikun tim Gjergji Thanasi do të flasim për një zhvillim të fundit. Pak orë më parë një shtetas Maqedonas austriak me origjinë shqiptare me emër shqiptarist Kujtim Fejzullahi, i cili ka qenë i dënuar në prill të vitit 2019 me 22 muaj burg, pasi ka qenë një nga këta shqiptarët që kanë shkuar apo kanë dashur të shkojnë në Siri dhe të bashkangjiten ISIS-it. Pra sot ky i ri shqiptar në Vjenë apo dje, nëse jam gabim të më korrigjoj Gjergji për gjithë lapsuset që bëj, ka bërë një sulm terrorist në mesin e Vjenës, ku për arsye akoma të pashpjeguara totalisht, Kujtimi ka vrarë disa persona dhe ka plagosur një numër personash të tjerë. Ky sulm terrorist i është adresuar islamizmit radikal nga udhëheqësit e Evropës dhe ky lloj sulmi ne myslimanët paqë sor na vendos për para një presionit të jarëzakonshëm, pasi ne dhe feja jonë portretizojmë si kur të jemi terrorist vrasës, njerës që ky Kurani na radikalizon edhe na kthen në monstra që jemi për të vrarë njerëzit për rreth nesh. Është një akt shumë i turpshëm, një akt kriminal që të shkosh edhe të vrasësh njerëz të pafajshëm që ka bërë sot Kujtimi, por ne kemi patur incidente terroriste edhe në ditët më herët. Kemi patur në Nicë të Francës, në qofse nuk jam gabim, që një iri tunizian ka ferrur me thikë personat të tjerë në derën e kishës e tjerë e tjerë. Unë personalisht nuk dua që të hy në këtë valën e mea kulpës apo e kërkim faljes që shumë media islamofobike dhe politikan
i detyrojnë muslimanët e Evropës që të bëjnë, ku të gjithë duhet të shkojnë para kamerave dhe thonë, ne i denoncojnë këta, këta janë kështu, këta janë ashtu. Pasi unë mendoj që fajtor në këtë skenar që po i ndodhë sot Evropës, ku po kemi një përplasje ndërmjet islamit dhe apo më saktë emigrantë dhe musliman të Evropës, qofshin këta arab, tunizian, algerian, maroken, apo edhe shqiptar. Dhe ky konflikt që po bëhet, për mua është një konflikt i cili si fajtor nuk ka vetëm këta emigrantët që shkojnë edhe bëjnë akte terroriste, por mendoj që ka edhe politikat e vendeve evropiane të caktuara, të cilat e përdorin islamofobin, të cilat, si në rastin e Francës, i provokojnë muslimanët, i fyejnë ata, duke u afyer atyre profetin Muhammed, në përmjet karikaturave, dhe kështu japin ushqim radikalve. Pra, për mendimin tim, fajtor janë të gjithë, është si Emmanuel Macroni, i cili mbështet ofendimin e profetit Muhammed në për shkollat e Francës, në revistën Charlie Hebdo, janë edhe këta ekstremistët e ISIS-it. Këto vrasje që pëndodhin në ditët e fundit në Evropë, ndoshta këta besimtar naiv dhe ignorant musliman, që i bëjnë, ndoshta mendojnë se janë duke i bërë që të marrin hak për profetin e tyre, por faktikisht gjëja që ata po bëjnë është që po e poshtërojnë islamin, po e poshtërojnë imazhin e muslimanëve dhe mesazhin e profetit Muhammed. Pasi Allahu, Zoti ynë, është Zot i paqes. Allahu nuk është diktator. Po të donte Allahu, do dilte në qiell edhe do t'i thoshte gjithë kafirëve të botës, që unë jam Allahu dhe më besoni dhe më falni mua dhe gjithë do t'i faleshin. Allahu për të donte mund t'ja merte edhe jetën presidentve, kryeministrave të Evropës që fyen islamin dhe profetin tonë, por Allahu neve në kalemi një botë të lirë. Dhe ata besimtar musliman që mendojnë se duke u marrë me terrorizëm e duke vrarë njerëz të pafajshëm, janë duke u hakmarë për profetin Muhammed, ata bëjnë një gabim shumë të madhë dhe faktikisht ata mëkatojnë shumë rënd kundër islamit. Të gjëra që po i them për ju vlezër musliman që më shikoni për gjithë, në gjithë botën, dhe nuk i bëj për shërbimet sekrete që i ndjekin dhe i analizojnë videot e mia, pasi unë nuk kam qef që ti kërkoj falje askujt për gjëra që nuk kam të bëjnë me atë që na porosit në feja e unë. Në gjithë ato, dua një këshill për të gjithë ju që na ndihni, besimtar, kudo që jeni në gjithë botën, luteni që ta respektoni dignitetin e feston, edhe në përvëndës si kur Franca, apo edhe Austria, ku presidenti Francës, apo edhe kryeministri Austriak janë haptazi islamofob, ju duhet që të duroni, të luteni, dhe duhet të adini që ofendimet që ju merëni, që feja juaj merë, janë sevape që ju merëni, dhe e lartësojnë edhe më shumë dignitetin tuaj. Dërsa dhuna, terrorizmi, nuk është ajo që kërkon feja jonë. Pa dashur që ta zjatë mëtej, unë do duhet që të ftoj mikun tim Gjergj Thanasi, i cili është i krishterë, nuk është musliman siguron, dhe që është një analist shumë i mirë i çështjeve që kanë bënë me terrorizmin. Gjergji, çfarë mund thua për atë që ka ndodhur sot në Vjenë? Mirëmbrëma. Unë do ta quaja aktin terrorist në zëmër të Vjenës si në fojnëza një luftë civile ndër shqiptare. Pra, llapaqenët që thonë shqiptarët, musliman, terrorist e tjerë e tjerë, bëjnë mirë të mbyllin buqen, sepse kemi një luftë civile shqiptare që zhvillohet në Vjenë. Personi që kreu aktin terrorist është shqiptar. Shqiptar etnik, nuk ka rëndësi
nga Fyromi, nga Kosova, nga Shqipëria. Personat të tjerë që janë arrestuar janë shqiptare etnik nga Republika e Kosovës. Ka dhe një Çeçeni lindur, baba e ka nga Shali, një qytet më i madh dhe Çeçenis. Është edhe një Magrebian i lindur në Francë, por kemi kryesisht shqiptar. Nga nga tjetër, personat që ranë në sy në radhë dhe forësave të rendit Austrisë, policë, ushtarë, shërbim sekret, nga më trimat, nga më eficientët ishë shqiptarë. Janë tre shqiptarë përfshi dhe një femër police, shqiptarë etnikë, por njëkohësisht pjestarë të policisë austriake. Njëri prej tyre besohet se me grogun e ti ka hapë zjarë dhe ka qenë nga prima dhe grogu ti bashkëmarrë tjera që është vrarë ky terroristi. Një tjetër shqiptar po pra policë, një nga kjo treshja policëve, i ka vënë prangat prej plastike njërit prej fjankëgjatori, i thotë italiani, prej ndihmësave të terroristit. Pra është tipike luftë civile, të thonjë dhe gjithmonë, ndër shqiptare. Një nga viktimat është shqiptar nga fshati Veleshët i Strugës. Fshat 100% shqiptar, që nuk ka as edhe i familje, as slavo makedonse, as rrigjia, as tërbesh, as gjë, shqiptar. Dhe për më tepër, nga një familje muslimane, që jo thjesht se ka emër muslimane ose origjinë muslimane, por që falin në xhami, bëjnë edhe zekatin. Unë nuk e njoh mirë fenë muslimane, por këto tonë s'para e bëjnë këto shqiptarët tonë. Pra, një musliman shqiptar idiot, kriminal, terrorist, vrau një musliman të mirë shqiptar që falin në xhami, që falin zekatin, etjerë, etjerë, nga një familje muslimane, nga jati, nga ëma, nga gjyshi, nga sërgjyshi. E kupton tani se çfarë absurdi është ky? Pra del terroristin vjen të luftoj kundër të krishterëve dhe vret një musliman shqiptar të vetin. Hajde më shpjegoj këtë. Një nga videot është tepër signifikative. E kam fjalën për këtë islamofobë debil dhe për një pjesë të gazetarëve tonë shqiptarë këtu super debila. Është një grua muslimane me shami, pra si mas atyre kërkesave të fesë tuaj, e cila ikën me vrapë se do të vrasi terroristin. Tani, a i ka dalë për të vrarë krishterë, apo për të vrarë musliman? Unë këtë se kuptoj. Janë tipik kasabët e ISIS-it, që në Libi vranë krye miftiun e zonës së Sirtes. Ishte një personalitet në gjithë botën islame, që dhe diktatori Gaddafi ja kishte frikën dhe e mante me të mira. Në Timbuktu, vranë krye miftiun e Timbuktu, si jo nuk e diti Kuranin, e dim në më mirë se ty. Pra, kemi të bëjmë me qenë të tërbuar. Nuk është mua i qeni që majtë këtë shpia që të mbronë, ose që duan me kalemaj dhe duj. Është i qeni që ka zonë tërbimi që duhet të vrasë, sepse a i rrezik dhe ke prurës për të. Ky është thelbi i aktit terrorist. Të tjerë dhe sa janë propagandë sa dush. Po shifshan këto analizë generikë pompistë të tonë, o zotë përëni, o zotë përëni, sa budalli që nëzirë nga goja, pa fund, se që është një shnosh shu si puna ime, një nurellari, nurellari, Hoshe, shefat e automatiku, ishë automatiku që ishë bërë vrasit e pegosit këtë. A i tha është më 70 zastava. Absolutisht jo. Sepse zastava më 70 konsultova librin dhe gantë të Qiversit, një nga beprat më të mira për Kalashnikovin, që gypi i gazrave, pjesë e drunjë të gypi i gazrave, ka tre brima. Kurse modeli 56 ka dy brima, dhe modeli 56 dhe AKM-ja sovjetike, duke dhe kopjit bulgare. Pra kemi të bëjmë o një model 56 kines, kopja AKM sovjetike, pra AK-ja 27 modernizuar, ose kemi të bëjmë me i prodhim bulgar, me një AKM sovjetike, me një model 56 kines, po kurse si një zastava. Po ashtu, ke ajo gypi i gazrave zastava ka tre brymat vogla ke pjesa metalike, jo ke pjesa e drujtë. Jo, zastava nuk i ka, kurse modeli 56 kinez, AKM-ja sovjetike i ka. Pra i automatik në foto, çfarë do që të ishte zastava më 70 nuk ishte. I ra shkurt kësaj për të shpjegu ignorancën dhe analizëve tonë që flasin gjithë kompetenca. Tjetër, e ke fjallën për emisionin opinion që ishte të thevziu. Po, po, po. Pra, më shumë se sa një ndeshje civilizimesh e tjere, unë do të quaj një çmenduri,
dhe një dështim të pjesëshëm të Evropës për sa i përket sigurisë. Security, jo safety, jo siguria teknike. Çfarë? E kishin burg e lirun, jo po shkalama. Do thotë që psikologu, shërbimi sekret austriak, antiterrori, drejgi dhe i biri, kanë dështuar. Iku kjo, një. E dyta, mas i ndorë nga burgu duhet ta monitoroni. Nuk e kanë monitoruar. Do themi gjatë që besoj këto ditë të bëhet publike. Ai ka udhëtuar në drejtim të Bratislavës, kryeqytetit Slovakisë, për të marrë armë dhe municione. Pra i njeri që ka hyrë në burg për terrorizëm, që ka dashur shku në Siri me luftën rradhët e Daeshit, ISIS-it, në shko ka përqendrë vetë në Bratislavë me bosh shopping, armë, municione, ndoshta dhe lëndë eksplozive. Iku kjo. Tjetër, në gzhojet e gjetura të Kalashnikovit nuk është furnizim magazine, që thonë, sepse gzhojet janë të prodhime ndryshme, të viteve ndryshme, që zakonisht nuk shqillohet kjo se mund të bllokohet arma e tjera e tjera. Aty ke gzhoja prodhim Norinco, është kompani kineze, e viteve 60. Tipike duhet të kenë armë nga arsenale shqiptare, sepse Kina vetëm Shqipërinë e Evropë furnizoi, nuk po hyj këtu Tanzanin apo Libin, pak vështirë nga Libia të ketë armë në Austri, më kollaj nga Shqipëria. Kishe gzhoja prodhim të fabrikës i Zhveshkut, në ish bashkimin sovjetik, i Zhveshk, kjo e fabrika. Kishe dhe gzhoja prodhim bulgar, të më dhënë municion Kalashnikovi, prodhim bulgar i para 1990. Pra, vetëm në këto dhëna të regon që a i ka dalë ka kable fishek, që ka gjenë trek për zjera, nuk është se ka hapë kutin e fishekve të reje, edhe ka mbushur karikatorën e Kalashnikovit. Kjo ka shumë rëndësi. Qiber si një studim që ka bërë në Afganistan dhe në Irak për përdorimin e municionit Kalashnikovit, ka bërë zbulime shumë të lezetshme këto. Qiber si New York Times, të? Chris Qiber si. Po ashtu, vazhdojmë. Që më ka bërë për shtypje tjetër? Kjo Bratislava Connection. Pra, në vend që të ketë lidhje direkt me Kosovën, me Maqedoninë, me Shqipërinë, i ka lidhjet me Slovakinë. Edhe kjo do parë se është shumë e rëndësishme. Kurse ke këto do them edhe njëherë në Shqipëri. Në Shqipëri, antiterrori jon u gjet, u kap gafil, u kap me pantallona të ulura. Ka i shprehë anglezit. Pse? Antiterrori jon ka një 2 vjet, e mos më tepër, që na çan kapitinën duke infiltruar dhe lajme me gazetarë që i manë hapur etj. Domthonë metoda e thjesht viteve 50 këto, aty ka i nivel janë, që rreziku iranian, terroristët iranian, spionët iranian, na çan Edin, realisht na çan Edin. Në vend të rrezikut iranian, na doli rreziku Daesh, rreziku ISIS. Po. Kjo më kujton fushatën e Francës, që vrapun anglo-francezët me i prit gjermanët në Belgjikën, në Holland, ato uran nga Ardenet. Pra, ka pas një përqendrim të madh policisë sonë të shërbimit sekret antiterrorit për të na mbrojtur nga terroristët, nga spionët iranian. Ja ku doli kjo tjetër. Pra i ka rënë në opinion se Klodiana Lala thoshte që policia e general Gjeshit ka quar gjitha ta polisë për të mbrojtur 7000 gjihadistët e Mariam Rajavit në Manz. E kupton çfarë gallate bëhet këtu në Shqipëri apo jo? Ky është humor anglez. Unë për Lalën kam respekt, sepse është gazetare veterane, e specializuar për kronikën e zezë, me një njohuri të jashtë zakonshme për krimin ordiner shqiptar, më pa pëdeshën e qik të organizum, jo atë mafjën e lartë, të kuptohemi drejt, por, këtu e ka kput kot, ajo e thot ati që kanë thanë, unë e kuptoj, pse? O, zotri, është Daeshi, qa drejkin do Daeshi në Manz, nuk ka lidhje fare, unë se peshkaqeni të thunë në qau ariu, peshkaqeni është në det, ariu është në pyll. Sot tani, peshkaqeni është Daeshin, vend që të mbrojnë nga deti, po mbrojnë nga pyllik, nga ariu. Do më dhënë është një budolik, një kakofoni, një kushë specialisti, shërbime sekrete, për një mori qërë dhe thot, a këta janë aleatë të tanë në ato, me kësoj shërbime që kemi aleatë, zot në arrujt nga aleatë tjo. Të njëjtin raportimi pati sot edhe në Syri.net nga një gazetare me emrin Bleona Metushi, e cila tha të njëjtat idiotësira që u përmendën edhe në opinion, janë kapur terrorist iranian në mars të 2018. Kjo Metushi shkret, kishe rake nivelli drejtori për gjithshëm policisë,
një vit më përpara që e lexoi komunikatin që ja kishte shkruajtur Meku me shumë pak gabime. Edhe kjo që kishin thonë ato të antiterrorit i përsëriti tuk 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 pa kuptuar se çfarë po thoshte. Kjo me tush është tjetër gjë. Zonja Lala është tjetër gjë, domethënë ajo është profesioniste e mirë, por të ngatarrosh mandhën me këtë çka të bëj fare, është ngatarrosh detin me tokën. Për të ngatarruar detin në tokën, edhe peshkaqeni dhe ju po hyn grabiqar, po janë dy gjëra ndryshme. Është të vazhdosh të ruhesh nga kërcënimi iranian kur ke një kërcënim real Daeshit, me gjak, me kalashnikov, me machet, me tokarev e me mthesfash. Pra, unë e quaj këta të terrorist një luftë ndër shqiptare, sepse si terroristi, si ndër policët më aktiva dhe më eficient austriak janë shqiptarë, biles ke dhe viktimën nga veleshtë e strugës shqiptar. Do mund t'i mbledhësh me dorësh vështirë, me kriju një skenar hollywoodian është e vështirë, se do thonë tu far-fetched, e këtë të prusës mund ndodhe këshu, dhe faktikisht ndodhe. Por, mua si patriot shqiptar më vjen keq pushë ka të ndisur policia jonë, shërbimi në sekret, antiterrori. Nuk merren me rrezikun real, nuk merren me martesën e lumtur, po përkthej fjalë për fjalë, të krimit ordiner, të krimit organizuar me terrorizme. E njëta gjë ndodhe në Francë. Macroni vepron si langaraq. Ati i ka dështuar antiterrori, i ka dështuar gjandarmeria, sidomos reparti special gjandarmerisë, i ka dështuar DGSI-a, Direksion General Sekurite Interior, i ka dështuar DGSE-a, Direksion General Sekurite Exterior, dhe mas i dështun to, a i i bi Samari. Jo me i bi në kokë gjithë muslimonëve. Pse? Pse thëmë që ka dështuar? Nuk e dinë atë që ka i rrezik tillë. Çfarë kam bërë? Çfarë kam bërë? Pse ja dhanë ati që qenit që theri mësusin? Pse ja dhanë azilin? Ka filtra ato? Shpëheqin shqiptare duku japin azilin. Atëherë, ti jep një qeqeni që të rezultoi terrorist që theri pavarësisht se si shkoi puna e mësuesit që lanë në mësimit ato karikaturat e profetit Muhammed etj. Por ti nuk jep shqiptarëve, i dëbon shqiptarët. Ish ministri i mbrojtshëm erdhi këtu, takoi Bushatin, takoi Ramën, edhe rezultati ishte qindra e qindra shqiptarë azilant kthehen këtu. Jo. Do pani. Pra, qindra e qindra shqiptarë që kanë rrezik për Francën. Thjesht se duan të shpëtojnë nga rilindja e Edi Ramës. Kurse, ky çeçeni nuk je ka rrezik, ai ferm mësuesit. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që policia franceze ka dështuar, antiterrori ka dështuar. Akoma më keq është rasti i Nicës. Nica është shembulli ekzemplar, po bëj shembull dhe ekzemplar bashkë, në mënyrë qëllimshme, për të treguar dështimin e aparatit të sigurimit francez. Turp faqezez, po dështojnë edhe më keq se dështuan me Rainbow Warrior që e hudhën erë në cep paqësorit. Kam qenë adoleshent kur e dëgjova që BBC-a këtë dhe u habita, më keq se atëherë kur hudhën erë shërbimin sekret e francezë dhe Rainbow Warrior. Pse? Ai zotnia, ai terroristi që vrau në Nicë, ke dera kishës, kishe zbarku me anije në Sicili. Me anije të vëna nga NGO-t, nga OJQ-t, nga OJF-t evropiane që i preu barku për aziatikët, për afrikanët, për muslimonët, i preu barku. Pra Italia myllët, italianët rrënë si qenë për shpi, kurse hapen portët për të mërrit këto. Dhe zbarkon, meri co pletër në gjep, dhe përfundon Francë, pra mes për mes Italisë, rahat, kalon penjesat e policisë, të karabinerisë, të rojës, të financës, her pasere në zjerë dhe ushtrinë në Italia, si puna regjimentit artilerisë Trieste që e qitë në Brindisi Mbari, të digosit antiterrorit italian, të shërbimin sekret italiane, kalon kufirin, kalon në fundën në Ventimiglia, për në Menton, qyteti parë francez, kalon në hundën e gjandarme francez, të DGSI, Direksion General Sigurite Interior, dhe shkon të njerëzit këtë dera kishët në Nicë. Më falë, a nuk ka këtu një dështim të aparatit të sigurisë italian dhe francez? Për shfar paguin taksa franceze, që të vitë Tunizianis, barkojnë Italijet, shkojnë të theri këtë dera kishët? Asni se bënë këtë përgjë.
Ky është thelbi. Po më muslimonët 4-5 milion janë shumë poshtë, gjithë ato që janë Francë, duhen vratë, duhen bo. Po ti dështove me këtë. Se nuk ishe që a ishe musliman i nejtë në Francë, i lindë në Francë, apo që isha arë 2 vjesh në Francë. A i erdi për 2-3 javë, më rriti dhe bërë akin terrorist. Ky është problemi madhë. Është dështim i dispozitivit të sigurisë së Francës, turp faqezes. Dhe nuk është hera parë që ndodhë kjo. Nuk është hera parë. Masra kara e madhe Nicës e 14 korrigut, fesës kombëtare të Francës, ishte një dështim sigurimi. Një vit para se ndodhe masakra, më shtetur në 4-5 burime italiane, unë bërë e shkrim shkurtër këtë durrës të ajmë atere, përmenë që a emrin e shqiptares, që bënd errorin e pasër nga frangjishtja, pra të kalimin të klandestinëve, me makine vetë, i merte në Itali, që ndër në Francë klandestinët. Hynë në Burg, boni ca mujë Burg, kjo është një shqiptare, dhe kjo shqiptare, i vit para, unë ngre alarmin, mirë kjo qoj klandestinë, po mos nofta qonë, e në armë, municione, lëndë plase. Ambasada franceze këtu jumë. 007-a e ambasadës franceze kishe menje këtë dashnore e shqiptare se kishe menje të monitoron të burimet të hapërat informacionet. Kam bërë një artikull mas kësaj masakrës Nicës duke nëzirë dhe me fotografi 007 në ambasadës. E hoqë. Dhe, kjo shqiptare tani, që deri dje qonë të bëndë pasër, pra qonë të klandestin nga Italia në Francë, kishe bënë e qikur, një vit më vonë në delë që kishe që armët. Armët kishin kalu nga Durrësi. Prokura Durrësit ta la po heton, domethënë. Ka hap më se ka hap letër porosia nga Franca, ka hap një hetim, nuk e di çka ka zbulu, po u bën 2 vjet ka ngjet hetimin në hava. Kalon me armë nga Durrësi. Ka ca gjurm rreth qark barit në Gravina, në duket edhe në Altamura të barit. Pra qyteza jo shumë larg barit. Dhe armët përfunduan në duart e tunizianit që bëri masakrën e Nicës. Ki a hyri me kamion, po kishe dhe kobure në dorë. Pra, kjo bashkë me të shoqin, me dashnorin, përfundu në Burg, dollu nga Burgu e tjere, tjere. Nuk u mor njëri fare. Pra, nga Shqipëria, hyri në Itali, shkojnë në Francë armët, as rojë finance, as dogan italiane, as dogan franceze, as karabinier, as policë, as digos, policia antiterror italiane, as gendarmeri franceze, as gjë. Kjo është i pikpyetje e madhe. Nuk kontrollojnë territorin, janë dështime të dispozitive të sigurisë. Pik. Më falë, edhe ke Batakalani, një nga Kalashnikovët ishe shqiptar në masakrat Batakalanit. Është i pike. Tentun në stadium dështun. Minimum vikimash. Këtë klubi në atës, Batakalan, bon namin, i njëti grup terroristës ishte, pra aty ku funksionoj dispozitivit siguris, dame minimale, aty ku nuk funksionoj kasapan, e njëta gjë në Nis, e njëta gjë këtu. Është dështim i sigurimit austriak, kurse policë shqiptarë në radhët, shqiptarë teknikë, po e në radhët e policisë austriake, e të regu vetën trima. U këthym në epopejnë e shekullit 16, kur stradiozët shqiptarë, me mërëdnin e Napolit, me Serenissimën, do më thënë me Venedikun, me trupat austriake, luftonin në mënyrë shkëllqyër, dhe bukra ishe që shpesher, nga dy krahët e luftës kishe jeni qërë shqiptarë shumica për tyre, kishe dhe stradiot shqiptarë shumica për tyre. Trupat me elit të otomanve, trupat me elit të perëndimorve të krishterve. Jemi këthy në shekullin e 16. Gjergji, një minut, ose dua që të merremi pak me aspektin teologjik të kësaj pune. Gjëja që mua më vjen keq është që një musliman 20 vjeçar shqiptar, Kujtim Fejzullahi, akoma beson në teoritë e ISIS-it. Në një kohë që gjithë Evropa ka hedhur lek lumë, këtu në Shqipëri edhe në Maqedoni janë vjedh lek pa fund. Edhe në Kosovë. Edhe në Kosovë, nga Ojë Qyra, që nga këtu të këti Albert Rakipit e Remzilanit e Kudigion, janë bërë konferenca, ambasada amerikane jep lek. Dhe që të regon kjo është se edhe pse janë hedhur miliona dolarë në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, por të
deradikalizuar myslimanët, të gjitha këto lek kanë shkuar në koshën e plerave. I kanë jo, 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 keni gabim, kanë shkuar në xhepa të saktuar, jo në koshën e plerave. Po, do më thënë. Do llogaritë të caktuara. Jan bler shpira e vila me ato lek. Jan vjedhur, janë kënaqur këta. Dhe puna është këtu që le të marrim rastin e Meshihatit të Maqedonisë apo të Shqipërisë. Spionazhet antimyslimane që ne kemi në Ballkan, amerikanët, francezët e tjerë, janë kënaqur në këto vitet e fundit me vendosjen e yes-menve në krye të bashkësive tona islame. Në Shqipëri është vendosur ky sekti këtyre gylenistëve, që kur i shefë në janë pa mjekëre, pa çalme dhe do më thëmë nuk vjen fare era islam, po duke në shu si kur ca njerës që vojnë nga i verdhi edhe janë rritur në për biruca edhe se janë si të zbardhur nga sorati. Por që bëjnë foto me ambasadorin amerikane, e thonë denoncojmë terrorizmin, ekstremizmin, duam demokracin. Dhe i njëti muhabet është pak a shumë edhe në Maqedoni. Çfarë kanë bërë këto spionazhet perëndimore në këto 10 vitet e fundit, themi, duke vendosur njerëz kot në krye të bashkësive islame, dhe këtë nuk po e them për ty Gjergji, po po e them edhe për shefin e stacionit të ambasadës amerikane në Tiranë, ta spionërit e Francës edhe çfarë janë, edhe ambasadoren që është përndan këshu maska të skaduara, biles në Sollë edhe në universitetin tonë Durrës. Jo të pra, skaduar, jo të skaduar. Si që maska? Jo të nivelit për të cilat duhet, dhe për ati që reklamohet. Kjo kompania në Blor, franco-shqiptare, pati probleme në Itali, ju blokun nga dogana, ka filluar një hetim në kriminale, tjere, tjere. Tjepe të sakë, të skaduara. Ta fusë në shqiptet, ambasadorin se, do më thënë, kjo biseda jo, ndoshta do të shkoj Parisit edhe, ndoshta i shkruhet në CV si gjë e keqe, ambasadori i e nderuar, me gjithë rektoren tonë, Ksenila Sotirovskën, ju respektojmë të dyave. Dhe duhet dalë të çështja e teologjisë. Çfarë kanë bërë këta, duke instaluar spionër dhe kuisling të tyre në krye të bashkësive islame, si në Shqipëri, si në Kosovë, edhe në Maqedoni. Këta kanë krijuar një vakum shpirtëror. Ky 20 vjeçari kujtim Fejzullahi që ka dalë me kallash në rrugë edhe ka nuk e di çfarë më ka pasur. Dhe ka filluar duke i gjuajtur njerëzve. Udhëzimi i tij islamik e ka marrë nga ndonjë debil në internet. Do një nga këta agentët saudit të ISIS-it, të Daesh-it, ata janë këta psikopetrit. Dhe kjo tregon një dështim shumë të madh shpirtëror kur vjen puna te kleri mysliman shqiptar. Në vitet 90, unë bajmën, Hafiz Sabri Koçi, Rahmet Past, ishte autoritet për muslimanët shqiptarë. Burr me mjekër, me çall, që nuk të linte t'ja shaj e fen, si kur të linte langaraqet që janë sot. Edhe me përvoj burgu, kishë dhe më të tjetë. Edhe i regjur burgjeve. Apo në Maqedoni ka qenë ky Mulla Jakub Slupçani, që ishin burra dhe me mjekra. Dhe këta njërës kishë... Kani ka vëzëtur e UDB-së për rekrutim. Nuk ishe pak të rezistoj e UDB-së. Po pranojë të rekrutojë. Dhe shumë interesant. Do me thëmë, kjo generata e këtyre hoxalarve me këllëshje, që e njihnin mirë fen, dhe kishin autoritet, dhe i uzonin dhe i tregonin shqiptarve të krisë si duhet praktikuar. Feja është dukur. Këtu në Shqipëri, për shumë, të shohësh këta që drejtojnë komunitetin musliman. Këta nuk njohin fen, janë ca kanemoj, janë ca ignorant. Dhe e vetme gjë që bëjnë këta, është që bëjnë foto me kë ambasador amerikan vjen, dhe i qënë këto foto Washingtonit, ku i thonë që ne i kemi nënçtruar këta, këta janë muslimanët tanë, këta nuk në thonë neve asë njerë jo, edhe Edi Ramos nuk i thonë asë njerë jo për haram lëqet që a i bënë, dhe edhe me antiterrorin këta e kanë njërë se antiterrori
u adi pislicet e gjëra, po i lëm pushtet, se thot që ka e në spionë rritan. Edhe që ndodh, duke vendosur njërës të diskredituar, që islamin nuk e kanë pasion dhe nuk e mbrojnë si kur duhet. Ta njërës kanë kryuar këtë vakumin shpirtëror brënda komunitetit tonë, ku dali njërës si kur ky adoleshenti, kujtim Fejzullahi, që kujton se ti shërbesh islamit, është ti i të vrasur njërës rrugëve. Sigur, ne të kishim patur hoxhallar të vërtet që të mërëshin me këtë punë, nuk të kishtë ndonë këtë krim. Që në mendojnë për të? Atëhere, është ajo që quhet hakmarrja e dialektikës. Unë, që ta kuptojnë më mirë shqiptarët edhe ato që nuk kanë ngritje të madhe shkollimi e tjere e tjere, do të regoj atë historinë e një vjerri që ankoj. Po si më thoshe ky dhondrim nuk po mbon gjyshmër, nuk po mbon gjyshme i nipshe. I thon shokut, po si të bëj gjysheje? A e doje dhondrin kollovar? Po e doja. A e doje të urë dhondrin? Po e doja. A e doje të tredhur dhondrin? Po e doja. E po tani dhe dhondri tredhur dhe të të bëjme nipshe, ja vashi qik. Kështu që edhe Amerikanët, e në jam basa tjetër, i duan krerët e komunitetit tuaj islamik, se unë jam i krishterë, unë jam tjetër gjë, i duan vendur të tredhur, kollovar, po i duan edhe me nipshe. Nuk bëhen të dyja. Ky është problemi. Nuk bëhen të dyja. I kanë gjetur spion, hajdut, pa personalitet. Nuk jam specialist i islamit, po më duket se ne nuk morim vesh shumë nga islami. Besoj se din me e kënu Kuranin, duhet din atë arabishtën klasike. Dhe rezultati nuk u afërshullen njeri. Qefi modh, suksesi modh i shiku tona të terrorit, leshit, preshit, morëm në kontrol gjamit që nuk kontroloheshin nga komunitetit musliman shqiptar. Që këni morëm në kontrol më? Muret e gjamis, tullat, laqin, betonin, minaren, pa merë dhe futen i minaren. Gjamia nuk janë muret tulla. Gjamia është shpirt, me sa diun, pakën në fene krishterë kështu është. Dakord, edhe kumanorja kishës ka rëndësinë e vetën e ikonat edhe gjitha. Por shpirti, njerës si nuk va përshëllë njeri në komunitet ka marru. E një da gjendo dhe me Janu Ladosin, eksarkun e Bartolomeu të Kostinën e Bojës, nuk la vëllë i plerës duke i bo prithna. Tjetëri kishë punu ke karë qerët u bo prift. Njërë kishë qenë hajdu të gjepash u bo prift. Se gjithë musliman renegat që ishin konvertuar në të krishterë, u bën peshkopër. Tani ai ka shit fenë gjyshit e strëgjyshit vet dhe do islamin, domethënë do bëhet burri i mirë në krishterim. Merë me lëngë se mishi maroi. Dhe kjo nuk është sot, as 10 vjet siç thoni ju. Kjo është në kohën e Fatoskrosit. Dhe të shefit atëshëm të stacionit të CIA-s në ambasadën amerikane. Kokrat e medjeve që të dy, njëri më zhulës se tjetri, si e zgjidhën problemin, godasim salën, vjedhim lek, ka të detja nuk vjedhë lek, edhe nga fondit e cijas nuk i vjedhë, mund kishe i kine njët meta, po ishe vagar, ishe i pastor, si njeri, dhe ndërrojnë komunitetin në Simon, i mushi ma hajdut, me spion, me kriminen, me të hurit e ditare, dhe do kjo e tjurë rezultat, nuk e fërshullë e njeri, nuk është autoritet moral në hoxha. A mund ta menosh të qaj e këto gjenca ballat e këto që po vujnë burë këta një nga leshtica e mokrës edhe unë në origina ne jam, ti bënin, ti thonin jo Sabri Koçit, po mjafton dhe 5 minutat fliste, i gjithë gjemati ishe me Sabriun. E që të bënd dhe këtë balla që po bënë burë këta një? Mund binde njëri e që hëndë në Siri? Absolutisht jo, se ishe personalitet, ishe personalitet. Nuk ishe këni velja hafot Zali Koçës, që njife nga Lajari, Kairos e deri në Lahor. Po prap ishe personalitet. Kurse këto? Të e në që i vondri të redhur dhe kolovar, që të bëndo të menip. A, po, për të vjell, po. Janë shumë të mirë për të vjell. Ato troje që ka ngellë që nga koha Turqisë, të vakafeve islamike, tjere, tjere, për të shqit, për të dhonë me prikinje. Pra, e keqja është që në kohën e Klosit. Unë i drejtohem si sfit shefit antiterrorit, o zotri, të kam vrarë numrin 2 të komunitetit Kristiman Shqiptar, zotë Saliun nga Durësin, Salit Ivarin, në zyrat e veta, ditën për dia, mund zemër Tiranës. I keni gjetë gjovrasit, apo mos nosa të dikë nga infarkti miokardit, jo ka ta
plumë arme. Ose ndoshta e kanë vrarë vetë për të sillë ta gulenistët. Më falë, pra për shkrim, vrasja është vrasje. Pra, atëherë çfarë mund të presësh ti, kur numri 2 vritet në zyrë, nuk po ja hyrë arsyet, mund të jetë vrarë për vjedhje pronash, mund të jetë vrarë për vjedhje lekësh shkumje në haqë, mund të jetë vrarë për mishki një tardën nga Arabia për Bajram, nuk ka rëndësi, u vra nuk u zbulu. Dy institucione Shqipërisë kanë njohur gjaku, parlamenti dhe komuniteti ju musliman, se janë edhe afër shumë distancë fizike. U vra dhe deputeti Gjindi, u harru. Sigurisht e vra në punë kooperative që e pojken. Shuni vetë është në parlament, me rogo si deputet nuk e vret meni që e kam vra babën, është problemi ti personal. Ama dy institucione janë me njohë. Nuk i gjetë vra si Gjindit, dhe Gjindi nuk ishe presidenti Kennedy Amerikës, dhe nuk u gjetë vrasi sa të një të varet. Atëherë, çfarë pret ti? Normal që do këti bëshlik shpirtëror. Këto janë i hujtë rrem. Atëherë, të i drejtojnë i hujtë tjerë. Nuk është më Shqipëria e mbyllur, është interneti, është bota globale. Gorbaçovi 33-34 vjetë për pare tha që gjithë bota është bëjnë një fshat i vetëm. I lagje është Amerika, i lagje është Kina, i lagje është Shqipënia, etjere, etjere. Pra një bot globale me internet, a i mjafton të lexoj median dabiq që ka ky Daeshi i mjafton të shofi videot ke Hajati, po prapi ISIS-it, e të roft pravat që të rego hoxha ditë në premte atje, pravat. Nuk ja përshullet njëri se s'kanë autoritet. Bëshliku nuk njëlet, mushet me vehabizm, mushet me ISIS, mushet me drejkin e me të birin. Ky është problemi madhë. Dhe këtë problem nuk e zgjidhin dot. Kanë bënë hajdot, kanë bënë budalej, kanë bënë spionë që spionojnë njën i tjetërë, që hajnë se kur dhe i vjedhë i paret e haqjilloku të muslimanëve të mjerë shqiptarë, dhe rezultati është kujtë është. Rezultati është kujtë është. Po mërti ato dalin vendë dhe lapsa, dalin gjiron Paris me kryeministrin, vendë dhe lapsa me njërët e flamurit francesë. Janë gati të puthin dorën, kamën, madama ambasadores, kim. Rezultati është kujtë është. Pra, duke i rënë shkurt, shefat e stacionit, ohoho, dhe po them që a i në afetetë, se nuk po them këtë që kishe gjishtë ke gërdeci, pa dal në emra, pa dal ku punon tani a i shefi stacionit i cia si ambasadës amerikane në konë shpërtinit gërdeci. Pra, këto dalin fotografime ato, qefi ma, rezultati hiq. Është defekti i shumitës ku i slingbe. Janë komod, nuk i prishin punë pushtusit, ohoho, është i knaqëm, ama, kur ka kriz, t'hapin frontin. Janë të rralë ato kujslinë që të bëjmë punën. Dy tre kishe Italia e Gjermania këtu, një për tyre ishe Alush Leshenaku, tjere dishin, hajde vjedhëm në i gjo me italionët, e të smregu jemi. Kur dëndori kriza pësaj, ikën si miza pa kokë. E njëta gjë, nuk harrojë të thënë e lapidare e Hitlerit për kujslingu në Belgë, Leon de Grel, se kur të kisha djallë dhe doja të ishe si ty. Pa ma kujslingë të tjerë të hapshin në frontin. Duke filluar nga kujstingu që do më bashkëpunëtori Gjermanëve në Norvegji, që si ishe për atë punë. Ky është problemi kujstingve. Kanë gabuar qoftë Amerikanët, qoftë shefët e leshit shërbimit tonë sekret, si një në mëndërës e tjetër kanë qenë, me përjashtim gazetetit, si ishe tjetër sëj, me gjithë metat që kishtë, kur kanë instaluar një klik të tiju. Êshtë turpshme, është turpshme, është turpshme. Mund të vjedhësh qatë dush, mund të amorë gjamin ke ajo kalaja e Shkodrës e të abosh kish, se ma për para ka qenë kish, pa mire dhe pare se ka qenë kish, mund të qenë, qatë dhe mund, tempulli djelit, mund të qenë tempulli Artemisës e kudi unë. Hajde të bëjmë tempull të Iliosit, të djelit. Ose ne i përëndi tjetër i lirë, se që ajo ajo përëndia me gjarë për e i lirëve. Gjergji, kjo që po thua ti me ndoj unë që është një debat që ne duhet të ngrim edhe në rang evropian. Austriakët me kancelorin anti-turk, anti-musliman i tërbuar Sebastian Kurz, Macronin Francë, u lërasim prej vitesh që thonë duhet të krijojmë islam austriak, islam francez, dhe kjo po tregon që po dështon, edhe në Francë, edhe në Austri. Se ky kujtim Fejzullahi, apo sigur edhe ky Çeçeni, do më thënë që bëri vrasjen në Paris, të ke fundit fare janë rritur në këto ambjente. Dhe
Kjo tregon një dështim. Jo, Çeçeni i Parisit nuk kishte shumë kohë që kishte ardhur dhe kishte marrë azil. Unë dëgjova që kishte shkuar që 12 vjeç në Francë. Mund të jemi pasak, megjithatë e lëm. Ama çfarë duhet të them është që edhe politikat evropiane kundër komuniteteve myslimane, duke instaluar edhe aty kuislingët e tyre, se unë i kam vizituar shumë nga këto qendra dhe i di. Edhe këto po dështojnë. Po dështojnë sepse e para evropianët, edhe këta antiterror satan që janë kuislingët e tyre, me gjithë amerikanët, nuk arrin do të kuptojnë që islami nuk është një fe centralizuar si kur kisha katolike. Që ti kontrolon papën, i thot papës nuk do ti mallkosh më që futët edhe bindën të gjithë poshtë hierarkisë. Islami është një fe e decentralizuar. Dhe këto presionet që bëjnë të qeverit përëndimore, sigur është edhe provokimi i Macronit në Francë me demonstrimin me pahir të karikaturave, do më thënë që ju jeni musliman këtu, po kjo është vëndi jonë, ju jeni emigrant, ne duat të shanë juve profetin, ju binduni dhe digjoni e tjere tjere, tregun edhe dështimin e procesit të asimilimit që këto qeveri përëndimore po duan që t'i bëjnë musliman. E para, Evropa sot duhet të pranoj që islami është bërë faktor në Evropë, si pasoj e djegjes Irakut, Siris, Palestinës, Libis, kur ja vë flakën fshinjit, flaka do të vite këty. Dhe ky vërshimi i arabëve musliman, i kosovarëve, i shqiptarëve të Maqedonisë, të Shqipërisë drejt Evropës është një dialektik historike e qytetërimeve, sikur ndodhi me Romën e Lashtë, e cila ndërsa pushtoi gjithë botën e njohur të kohës, më pas u doqi nga vetë barbarët që vinin nga provincat. E njëjta gjë po ndodh edhe sot Evropës. Muslimanët kanë gjak të ri, janë njerëz që nga që pjellin edhe shumë me muslimanët, domethënë që do apo nuk do me kalimin e kohës do të vinë dhe do të marrin avash-avash sikur ndodh edhe tek ne në Shqipëri, domethënë që fshatarët gjithmonë zbresin drejt qyteteve dhe i rrëmbejn ato. Puna është këtu që mënyra se si po sillen qeverit evropiane me islamin është e gabuar. Dhe unë sigur kam thënë edhe në ato emisionet që kam marrë pjesë pak ditë më herët në televizione këtu në Shqipëri, këtë thoja që kjo që po bën Franca shumë gabim, se duke i provokuar muslimanët, Macroni jep municion ekstremistëve. Sepse ata thonë që këta janë qafira, këta nuk na duan neve profetin, këta na shajnë neve, edhe çfarë bëjnë? Merë armën e fillo vrit njerës. Edhe këtu në Shqipëri, për shumë, kesh trajtimi që antiterrori i bën shumë besimtarëve musliman në vendin tonë. Kjo urrejtja e hapur që ta shfaqin, apo tortura që po i bëjë Imam Genci Ballës, për cilën unë bërë edhe peticione në shumë në rajone e tjere tjere, qënë ujë në këtë faktor, në radikalizimin e musliman. I bën ata njerëz të pashpres, thonë këta janë të poshtër, këta janë qafira, dhe ka persona që do kalujnë në një moment në depresion, edhe nga depresion i talin edhe sharrojnë njerëzit me kalashnikov. Dhe kjo është ajo që është e gabuar. Dhe në anën tjetër, sikur për përmëndim, faj kanë edhe këta huxhallarët kuislim, ta që në vënd fjala bie që thonë, ore mos e dhunoni komunitetin tonë, mos e ofendoni profetin, këta dalin edhe bëhen më katolikë se Saidi Rama. Dhe thonë, këta e në ekstremistët, terroristët, ne distancojmi nga këta e tjere tjere. Duke bërë të gjë, kryohet një polarizim shumë i madhë brënda komunitetin musliman, ku njërë si kur kërë kujtim Fejzullahi, kërë nuk ka një hoqë që ta shohi dhe ta inspiroj ato. Kush do ta inspiron të këtë kujtim Fejzullahin që mos vriste njërës? Naim Tërnava që mbyll gjamit për Bajram dhe i lë Kosovare që po Stefanin Zodit? Apo Elvis Naci që i lëp shpira njërësve, rrugve? Ka nevoj brënda komunitetit tonë musliman për një leadership shpirtror, njërës që
do flasin vërtetën, do flasin kundër pushtetit, do ta kritikojnë atë në mënyrë paqësore, dhe do mbrojnë principet që ka feja. Ama çfarë ndodh si në Evropë, por edhe këtu në Shqipëri, është që këta fanatikët laicist, si kur kemi rastin e Macronit, nuk duan që të tolerojnë as mendimin ndryshe brënda komunitetit musliman. Muslimanët nuk bien dakord që të hajnë mishderri, nuk bien dakord që, ku dëgjon, që do të tolerojnë disa vese morale që ne s'na lejon Kurani, mbaroj filmin. Dhe këtë është që duhet kuptojnë edhe këto shërbimet sekrete kur merren me muslimanët. Dhe këtë është që duhet kuptojnë edhe kur vendosin agentët e tyre në krye të komuniteteve muslimane. Për shumë në Shqipëri, amerikanët instaluan gülenistët. Gülenistët nuk i do as Turqia, nuk i do as i vend musliman, nuk i do as xhamati, as besimtarët, as hoxhallarët. Tani, duke vënë në krye të komunitetit tënd një grup që nuk as nuk vjen era islam, se ata janë sekta, ata merren me gjëra të tjera, çfarë bën ti krijon një vakum shpirtëror ku sigur përmendet ti më herët, ata mund marrin minaret edhe katër muret e xhamisë, por nuk i merr dot shpirtin njerëzve. Dhe këta do higjin tek ta hoxhallarët ignorant që do ti keq informojnë, keq drejtojnë dhe do ti bëjnë kamikaz. Kjo është pak a shumë ajo që unë mendoj. Gjergj, kemi edhe 7 minuta kohë, po duash thej konkluzionet. Atëherë do bëj një krahasim me Macronin. Bazë ditë dejit, kur zbarkun aliatët në Normandi, njërë banet shumë për forcime për t'i hedhur mdet aliatët. Njërë prej tyre ishte i divizion SS, i cili rrugës u sulmua nga partizanët francezë. Pa ditë vrarë, plagos, në i makinë ndjekme. SS-ët lanë për gjysë marshimin drejt Normandisë, aty ku ishte fronti, dhe ja hynë fshatra e qytetëve në të dyja anët e rrugës, vrit, masakro, zhduk popullsin. Pra, partizanët me subona si gjo, se i kërme vra partizanët të rima francezë, masi bën goditjen. Që njëri një bën Macroni, i dërshtojnë shërbimet e ti, sigurisë, gjandarmeria, DGSE, Direksion General Sekurite Eksterior, Direksion General Sekurite Interior, e tjerë, dhe që bën i bi 4 milion muslimanëve francezë. Fiton jo? Jo. Sepse në qovë se 4 milion muslimanët francezë ishin terrorist, sa e ka ushtrinë Franca, sa e ka gjandarmerinë, sa e ka policinë, ajti më ledhin bashkë. Luftojnë do të me 4 milion terrorist, ato? Nuk luftojnë do. Pra, nuk ka 4 milion terrorist i stë musliman në Francë. A i u bi 4 milion njerëzët, që shumitha dërmuset, u e shë papajshme. Êshtë tipik si SS-et Budalej, që të frustruar, ura në fshatrave e qytetën dhe shkun me vënesën prontë, kur kishe dalë jashtë kontrolit, që i pa mundur t'i hudhë shënde trupat anglo-amerikane. Ky e Budalliku i Macronit. Të njëtë një bëjnë edhe këto. Të njëtë një bëjnë edhe këto. Nuk ke që do ku i slinjë të tiju. Për qaj do gjenisë, duke kuptoj. Turqia veti do me i varë. Pse ne jonë ti që penetrojnë ku do në Shqipëri gjenisë, se nuk është vetëm komuniteti juj. Se puni funit, puni krishterë, jam le të penetrojnë aty. Kam penetru në universitetet, në ekonomi, ku do. Po si do veni vetë, kur ato nuk janë të hajrë për vene vetë. Për qëfarë? Nga janë, kryeministri jonë i lëpin qizmet presidentit Erdogan, nga në tjetër, oqë gjirenizve, oqë në universitet, oqë në ushtri, oqë në polici gjirenizët, oqë e gjamite juin të muslimon. Po tani, të s'ka, dakord, mund të ketë probleme, se aji ambasadori që është sot i Turqisë, nuk është aji menqëm, nuk arriti kuptoj këto, problemi ti, problemi trurit ti, por fakti, shfakt s'ke që ti bërë, për që i do, kur nuk të hynë punë, për shfar i do, morë për si gjerë ishtë të themë diplomatëve Amerikanë, nuk keni vidi rajsë fykrerit të Himderit, që kishtë o zim të posaqëm, që futët antarë të judën sëratit, pra të këshilët që drejtojtë dhe gjedhët që futët, dhe sa jeli minu, pasa ishë para ose në gjithë, të ishin që futët nga më me influencët në komunitetë, sepse i duheshin Gjermanit për të menaxhu geton, për të shfrytzu shumë shumë që putit, për të morë pleqit dhe legun e funit, për të përdorë si kafsh pune, etjere, etjere. Pra, Himderi kisha rritë konkluzionin që na duhet që fut besushëm e i vonë ke ju dhe në rati. Për të një rati, të i përshkatojnë dhe ato, të të qëmë gëdhoma me gaz,
Pas ka në ambasadë amerikane se ka kuptuar, ala, duhen musliman që të kenë autoritet, kaj, mund të kundërshtojnë, ma mirë, se sa këto që thonë po, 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 që po të dushti, ta bëjnë gjamin, me ato të jabi urdhër ambasadë amerikane, ta bëjnë gjamin në Tiranë, që të dushti, apo në Durrës, ta bëjnë klub LGBTQ-je, por klub LGBTQ-je, e këthejnë, pa problem fare, se ai profeti ju do ta ke thonë këtë punë që xhamia mund të thënë klub LGBTQ. Po çu do ato? Sa muslimanë do shkojë këtu xhamia kur ato ta kthejnë klub pederastësh edhe lesbikësh? Sa do shkojnë? Pra nuk kanë bler, nuk kanë bler. Për çau hym punë? Për çau hym punë? Nuk arrit ta kuptoj. Pa ma faturën e pagu popullit shqiptar. Do të pastaj të kapojmë edhe unë terroristë e paguajmë edhe ne si musliman shqiptarë sepse na demonizohet feja. Bota na tregon me gisht, thotë ja këta terroristët, islamikët, kriminalët, vrasësit, dhe ne jemi që e paguajmë haraç. Dhe gjëja që mua më acaroi sot është se ky sulmi i Vjenës u mor si, domethën, si yrysh kryeministri, ministri jashtëm i Armenisë, duke i bërë apel Evropës të ndalojnë ekspansionin turk nga Baku deri në Vjenë. Kishte komente serbësh që shikoje në Twitter që thonin Trumpi tani duhet t'i kthehet edhe këtyre islamikëve shqiptar, edhe kosovarëve. Domethënë do të ndërpres. Po ato islamikët që mbanin në uniformën e policisë austriake që hapën zjarr e vranate ose ishte një nga plumbat që e vrau i vun prangat aty kosovarit islamik. Po ato, po ato islamik janë. E po ato kosovarit islamik me uniformën e policisë kroate i vuri prangat kosovarit islamik me idealet e ISIS-it të Daeshit në zemër dhe në kaptin. Atëherë si ti themi në serbit apo ky është shqiptar ai tjetri nuk është shqiptar, që dy janë në gjak dhe gjuhë shqiptar. Si puna qenit, qeni besnik që sakrifikoi veten për të mbrojtur Zotin, me qeni me sfundin e tërbimit, që ka fshosha i del përpara dhe i merr jetën. Ky është, thelbi ky është. Të dy janë shqiptar, të dy janë të besimit të Islam, atëherë po ai nga struga që u vra, që ishte nga familje muslimane, nga Jati, nga Eoma, nga Gjyshi, nga Strigjyshi, 200-300 vjet pa frikë, edhe që, do më thënë, ndihin ato regullet e fesu, jo paleshin, jo zekatin, jo këto, më thënë, thash, më shirën islame, pa di që ti themi ne. Ta bëjt kryshterën, thëmë që është ortodoksi ima i, nga fshati Strugës, që e vra, 700% etnik i pastër shqiptar. Që ti themi ne kësaj? Ishe terroriste që e vra, jo ishe viktime akti terroriste. Kjo është kontradikta madhe. Dhe këta nuk duhet të shikojnë. Dhe ky është problemi i madh se do paguaj faturën edhe më të rëndë. Unë jam në Shqipëri me shofi çmir, me këtë farë policie që shkon mas gjobave të maskave, se ajo është kryesorja, ose mas antiterrorit që i janë bërë hyzmiqare të asaj femnës iraniane ish terroriste Mirjam Rajavit. Edhe sot infiltroni për gazetar, manza, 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 jo mrejo, manza është i qytetës dhe pik, pa është se ka 3.000 apo 7.000 ish terroristë. Tirana është qyteti i Shqipërisë. Tirana, jo Manza. Ta kuptojnë edhe ato antiterrorë që paguajnë në rrogat tona. Mos merren, jo po njoni ka për hap panik. Ua mami, nuk është detyrë e tyre. Nuk është detyrë e tyre të bëhen shërbëtor të Mirjam Rajavit. Se fundi fundit un jam jo konformist, nuk jam politikisht në rregull. Un them që gjaku shqiptar është shumë më i shtrenjtë se sa gjaku i terroristëve iranian. Gjaku shqiptar për mua është shumë më i shtrenjtë, jam shqiptar. Për Amerikanin, gjako Amerikanë është shumë e shtrenjtë. Për Turkun, gjako Turkë është shumë e shtrenjtë. Për Francezin është shumë e rrallë. Unë them që gjako Shqiptarë është shumë e shtrenjtë se gjako ishtë terroristëve të mëllur në kampin Ashraf 3 në Manzë. Shkruhet i antiterrorit aty që ka thonë që gjako Shqiptarë është shumë e shtrenjtë. Po, jam patriot Shqiptarë, gjako Shqiptarë është shumë e shtrenjtë se gjako ishtë terroristëve iranian. Kuptojeni këtë mesazh. Rreziku nuk vjen anë, rreziku vjen nga ISIS, nga Daeshi, nga hedhimi i trurit të muslimanëve shqiptar. Është si me hyrë kancerin në tru. Por edhe nga radikalizimi që Mariam Rajavi i bën xhihadistëve saj, se ç'a ndodh në Shqipëri, domethënë është që domethënë të vërtetë ato të fal të pres. Jo,
Nuk është problemi ashtu që ata e quajnë shëntore dhe ta mbrojmë shëntore se mos na i shkurni në iqim me flokë. Ajo që radikalizon njerëz sikur ISIS-i radikalizon. Është ajo historia qemonjes Nasradinit i dëgohet avazi Cabajle. Domethënë violinës Nasradinit i dëgohet melodia nesër mjes. Nuk ka ardha da Cabajle. Qemonjes Nasradin Hoxhës i dëgohet avazi Cabajle. Është i përzirë turkoslave kjo, po kështu thuhet. Dështim total, Gjergji, i shërbimeve sekrete, i shërbimeve anti-muslimane në Balkan për të që pëndodhë. Unë do toja që ti them të edhe njëherë të gjithë miqve të mi musliman, atyre që u dhëmë zemra, dhe mua më dhëmë zemra për profetin tim, Muhammedin, a.s. Unë nuk jam i kënaqur kur francezët tallen me profetin tim, po dua që ti them atyre që më besojnë mua, që besojnë që unë jam një musliman i sinqert, dhe që domethënë nuk kam frikë nga asnjë langaraq edhe shërbim sekret, dhe i them gjërat hapur, miq musliman kudo që jeni. Mos bëni dhunë, mos bëni terrorizëm, mos merrni armë. Nëse kam ndonjë kujtim Fejzullah që më shikon diku në botë, e lus që të mos bëj akte të këtilla. Ne muslimanët jemi minoritet në Evropë. Ne shqiptarët që nga Kongresi i Berlinit në 1878 na kanë dëbuar nga Evropa, na kanë çuar në Turqi se na shikonin si të rrezikshëm, si musliman. Duhet i tregojmë botës paqe. Edhe pse francezët e fyejnë profetin ton, profetin ton e madhëron Allahu, ëngjëjt e madhërojmë ne kur falemi me salavatet tona. U lutem të gjithë juve që shikoni këtë video, që të kuptoni që terrorizmi nuk është në shërbim të islamit. I shërben anti-muslimanëve. Sikur edhe unë do t'a quaj këtë video, është që ky kujtim Fejzullahi me këtë që ka bërë, ai ndoshta ka bërë me qëllim të mirë, por i ka shërbyer islamofobëve sikur Emmanuel Macronin dhe tjerëve, të cilët thonë që islami është një rrezik për Evropën. Allahu nuk e solli islamin për dhunë. Zoti ynë nuk është diktator. Feja jonë nuk është feja dhunës. Allahu thotë në Kur'an, la ikrahe fi din, nuk ka dhunë në fe. Prandaj, i apeloj të gjithë miqve musliman që shohin këtë video, që mos të bëjnë kur dhe mos të kenë kur në mendje idera të tilla. Duhet të bëni durim, duhet të luteni. Unë e di që, si kur përmëndëm edhe me Gjergjin, që në komunitetin tonë ka një vakum shumë të madhë, shpirtëror, tu në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, ne dim se ku që janë kryetarët e meshihateve që i kanë vendosur amerikanët e tjerë. Megjithatë, ne duhet të kthehemi tek Islami autentik, te mesazhi i Kuranit. Dhe duhet ta ndajmë mendjen një herë mirë që ISIS-i dhe ideologjia e dhunës e xhihadistëve në Evropë nuk i shërben Islamit. Nuk ndryshohet dot historia me terrorizëm. Historia ndryshohet me pasion. Kur romakët shkatruan Juden edhe Samarën apo Palestinën, dhe sikur sipas narrativës së të krishterëve edhe e kryzuan Jezu Krishtin. Shën Pali, Shën Pietri nuk luftuan me romakët, por shkuan në Rom dhe përhapën lajmin e mirë. Dhe ju musliman kudo që jeni në botë, nëse doni që të shërbeni të mirës sipas modelit të Islamit, duhet ta bëni këtë gjë në formën më të mirë. Gjergji, të falenderoj shumë, ma bëj halal se u bë vonë. Jo, nice. Të falenderoj edhe për opinionet që dhe kërkoj ndjes, domethënë nga ty dhe nga të gjithë miqtë e mi ju musliman për atë që ka ndodhur sot në Vjenë, edhe domethënë është një situatë shumë e vështirë për ne si besimtar dhe shpresojmë që ditë më të mira të vinë. Natën e mirë, Gjergji. Natën e mirë. Selam aleikum.